Partneri i Toyotës për Shqipërinë në shtatë TLTD pjesë e Sigal Business Center. Kontrata me shitësin e ri të Toyotës për Shqipërinë u firmos në datën 30 marrë të këtë viti. Falë kësaj marveshje, të gjithë klientët dhe përdorësit të makinave Toyota kanë mundësin që të zjedhin modelet më të mira të makinave Toyota dhe salonin e ri të Toyotës në Shqipëri që ndodhet në autostradën Tiranë-Durrës në kilometrin e 5. Në ceremoninë e inaugurimit morën pjesë ministri i Mjedisit Blendi Klosi, ambasadori i Japonisë në Shqipëri Makoto Ito dhe personalitete të lartë të politikës dhe bisedës në Shqipëri. Gjatë fjeles të ti, aksioneri kryesor i Alto SHPK, Avni Ponari, tha se filozofia jonë është shërbimi ndaj klientit që nga prezantimi automatit në salon, dhënies informacioni të plot për çdo model, asistencë mbas shitjes dhe kryer në kohë më optimale e këtyre shërbimeve. Të nderuar zoti Klosi, ministër, të nderuar shqetësia juaj ambasadori japonisë Shqipëri, zoti Ito, të nderuar drejtor i Toyota Balkan, zoti Toksia, të nderuar zonja ambasadori, me shpesi e veçanë për buka, t'i urojnë mirë së hapën dhe inaugurimin e salonit dhe emri të të sukseshëm të automjeteve në botë, Toyota. Shpresojmë që këtë brand ka që fuqishëm të vijojnë për pajësot me kërnerin Shqipëri nga Alfa SHPK, Toyota Albania. Ne sot startojmë punën në këtë salonë servis bashkëror në sajtë marveshës së nënshkruar midis Toyota Balkans dhe Alfa SHPK. Deklarojmë me krejtësi se nga sot shtëpia Toyotës e gjigantit japonez të njohur në mbarë ekonomike botërore është më pranë jush dhe në emër të menaxhimit të Alfa SHPK kam lehen të ju mirëpres në salonin e Toyota Albania. Cilësi, si eleganca, teknologjia superiore, performanca në drejtimin e automjetit, forësia kanë bërë pa diskutueshëm Toyotën si brandin numër një të shitur në mbarë botërore. Në salonin e ri Toyota Albania, shoqëria Alfa SHPK ju ofron me kënaqësi modelet e fundit të Toyotës, që kanë modeli Aygo, modelet e teknologjisë hibride dhe modelet unitja Hilux. Shërbimi ndaj klientëve do të jetë me cilësi të mbyllur, ku përkujdesja për mjetin punë servisin e specializuar do të jetë sipas të gjitha standardeve të Toyotës në botë. Filozofia jonë tek shërbimi profesional ndaj klientëve, duke përfituar nga prezantimi automjetit në salon, dhënia e informacionit të plot për çdo model, asistenca mbas shitjes dhe kryerja në kohën optimale të shërbimeve. Gjatë këtyre ditëve të para në salon automjetet ekspozuara, mund të them me bindje të plotë që Toyota ka menduar gjithçka për krijuar automjetin më të mirë dhe për të ofruar më të mirë e Toyotës për cilën do të mendojë kompania. Në gjatë eksperiencës së me disa veçare ka shmerë menaxhimin e bizneseve të suksesshme, kam kuptuar se bashkëpunimi i përfruqëm janë ato ku ka shumë punë, përkushtim, korrektes dhe besim, dhe jam i lumtur që bashkëpunimi me Toyota Balkans i ka të tilla cilësi që prej fillimi. Ndaj, përfituar nga rasti, të falenderoj personalisht përfaqësuesit e Toyota Balkans për besimin që treguan duke na bërë pjesëtar të familjes së madhe të Toyotës në botë. Ju falenderoj për zemërsisht të gjithë, që jemi sot tu dhe juroj një mbrëmje të gëzuar. Po dhe atë të fjallë me një qeverit shqiptar, të fjallë të përshëndetë si për shto biznes të që avë të Shqipëri, edhe për shdoj të iniciativë të vjetë një përbjekër e përbashkër, e investorëve shqiptar në bashkëpunim me brendet e një orë në botë. Ne kemi formu shpesh që Shqipëria ka shumë nevoj të jetë pjesë disa brendeve të cilat zhvillojnë edhe sigurojnë edhe Shqipëri cilësi. Prandaj, sot, në të ditë inaugurimit të zyrës të zyrtarë të hapjes të Toyotës në Tokë, unë do të garantoje që ky investim i ri shkojnë në përputhje të plotë me politikat e qeverisë shqiptare për mbrojtjen e mjedisit. Të pasim mundësi që ky makinera, ashtu siç në gjithë kohën tashmë zhvillohet me disa parametra të shkëlqyera për sa përket mbrojtjes mjedisore, të jetë në realitetin shqiptar. Po ashtu kam bindjen e plotë se ky investim i ri, sikur edhe vetëm shitet në aktivitet, shitet në një makinë, apo ofrimin e kësaj makine të shkëlqyer për një shqiptar. Po po ashtu sigurohet ato çfarë ne kemi shumë nevojë në botë. Cilësinë dhe garancinë e mbajtjes së kësaj makine, trajtimi, servisin e kësaj makine. Pra të gjitha këto elemente që do të sigurojnë që kjo marke shquar në botë do të jetë ashtu Shqipërinë simbol i zhvillimit evropian në kulturë. Po ashtu, kurse e përket politikave të ndonë mjedisore, të është dhe shkërbindjen edhe në të aktivitet. U ka një komitet shumë ndërruar të biznesës, të cilët po trektojnë me shumë shpeci edhe shqipit,
makinat cilat janë shumë njësore me mjerisin, që ne vazhdojmë politika tonë, por të kufizuar kryet e makinave të vjetrave të tonë, por të larguar nga mentaliteti i shqipërisë shqiptare vlerën e makinës të vjetra, sepse ajo është një rjo, ajo është mështre, do të tonë atë që jetë përdojnë, por të tonë dhe mjerisin. Me ne ka arrëtoj që ne sa politika të bëjmë në fara hapë, të diskutojmë komunitetet, të kasë një njërës, dhe po e shumë të bështesim, të dojmë të dojmë të smerë, të dojmë të të cilë e shkohë dhe të mirë komunitetet, dhe të mirë Shqipërisë, dhe në nërështë të gjithar në të rinë, dhe të mirë në të Shqipërisë Europianë. Pasja e të kamurë të jëtës në vazhën dhe shumë aktivitetet të bështesim, të nga të stranë të janurës, jeti garanci në shumë që Shqipëria të hynë në networkën Europianë në fondën të fiqish. Në njoftim zyrtar të Toyota, thuhet se Toyota mirë pret shitjen e ri të familjes Toyota dhe është i bindur se me përvojën dhe përkushtimin e saj, ekipi i Alto LTD do të ketë sukses në përmbushjen e të gjitha pritjeve të konsumatorëve Toyota në Shqipëri. Ndërsa drejtori i Toyota Balkans, Vajois Dosikas, duke e falëruar pronarin në cilësinë e aksionerit kryesor dhe Adrian Totokoçi në cilësinë e administratorit të përgjithshëm, u shpreh se është i sigurt se ky sallon i ri i Toyotas në Shqipëri dhe nga ekspertiza dhe përkushtimi i ekipit do të përfitojnë klientët ekzistues të Toyotas në Shqipëri dhe do të rrisin fuqinë e mëtejshme të markës Toyota në vend. Zonja dhe Zoteli. Jemi të sigurt se Toyota Balkans, importuesi zyrtar dhe distributori për rajonin, do të vazhdojë të mbështesë vazhdimisht zhvillimin e markës Toyota në vend, tha Dosikas, dhe jam i bindur se hapja e kësaj faqe është një piketë kyçe në rrugën e suksesit të Toyotas në Shqipëri. Në fjalën e tij përshëndetse ambasadori i Japonisë në Shqipëri, Zoti Ito, përgëzoi iniciativën e Alto SHPK për të sjellur në Shqipëri një brend me potencial të japonez, siç është Toyota dhe se është i lumtur që bashkëpunimi në fushën e biznesit në mes dy shteteve është në frymë pozitive. Në sallonin e Alto SHPK ofrojnë të gjitha shërbimet që nga shitja mjetit drejt tek servisi dhe shërbimin cilësor sipas të gjitha standardeve të markës Toyota. Klientëve do të mundësohet që të kontrollojnë nëpërmjet kamerave shërbim ky që futet për të parë në industrinë e automjeteve në Shqipëri, duke ofruar kështu cilësi, transparencë dhe shërbim dinjitos klientëve. Cilësia, eleganca, teknologjia superiore, performanca në drejtimin e automjetit dhe forcësia kanë bërë të padiskutueshme Toyotën si brendin numër 1 më të shitur në markë globin. Në sallonin e ri Toyota Albania, shoqëria Alto SHPK ofron me krenari modelet e fundit të Toyotës që nga modeli Aygo, modelet e teknologjisë hibride deri tek unika Hilux.